Tanë dhe pyetjes suaj, përse më dha këtë dënim për i zor, po i përgjigjem pa fshjerur gjë. Vetëm pasi refao marrje në pushtetit prej Zeusit, në këtë pjesë të dytë fjalës së të ti të Prometeu premton ti përgjigjet pyetjes që i bëri Qysh në kryekorri, pse është dënuar. Në fronin prindror ai me të hipur, nisi në mes kryeve të ndante pasuri, pushtete ndere. Veprimi zakonshm, pasi merret pushteti, shpërblejn ata që ndikmuan. E shehni se në mitologjin greke peranditë pavarësisht se hynor, nuk kanë hiç lart botës njerëzore me përmbysje intrigar ryshfete. Por ndërsa të gjithë u shpërblyen, dikush mbeti me gisht në goj. Kur pushtetet ndeshen, dikush deli humbur apo jo. Ja. Si gjithmonë për njerëzit e vdekshëm krejt haroj. Madje sa më keq, ai donte ti faronte që një racë krejt tjetër të krijonte për mbi dhe. Pra çështja nuk është nëse humb apo fiton diçka. Krejt ekzistenca e racës njerëzore vjen në pikpyetje. Edhe në mënyrë të figurshme nëse e marrim, Tirani do të çfarosë rebelët dhe të krijojë një racë të bindur, përsërisht e frikshme. Asnjë nuk dështimbronte ditzinë. Vetëmia njerëzore është e skajshme, brishtësia për balë zeusit e përëndive të plotë fuqishme gjithashtu. Pra dhe veprimi prometeut për ti shpëtuar është për tu admiruar, është akt heroik. Guzova vetë mund dhe shpëtuan, nuk u përmbyrës nga e zeusit në fer të zi. Ja prapë se prometeu në bajtë si heroj par humanist, por jo vetëm për këta do të ashojnë më vonë. Mirë po, rebelimi, kundështimi dëshirës shirës e tiranit, në gjithdo kosh më katë mortor, në kuptim në drejt për drejt fjales. Pa se për prometeon nuk mund të pasi është i pavdekshëm, Për shkak të guximit për të mbrojtur racën njerëzore, tani ishte i dënuar dhe po vuan. Prandaj po heqe vuaj. Ktu heroizmi i tij thotë edhe sakrifica, duke i dhënë akoma më tepër vlerë. Dhe sakrifica e tij nuk ishte pakt. Vuajtja ishte e padurueshme. Dhe Eskili ka gjetur mënyrën për ta dhënë të tillë. Nuk e hepsi për jetim të Prometeut, por të të tjerëve që janë që janë jashtë lëkurës të tij. Pra merret me mend sa e dhimbshme është për Prometeun, kur korrit që sheh i ngjethen misht, syti dhe dhe të durojnë dhënë për të kapur gjithë madhështinë e aktit të tij dhe për ta bërë më të më të plot portretin e heroit, do të hidhem disa vargje më poshtë kur ai pohon se të gjitha unë dija që më parë. Kot ta mohoj tani me dashje, po me dashje krejt të plot më katova për njerëz të shkret dhe për gjëmën time. Pra Prometeu nuk është viktimë e rrethanave, që ka bërë diçka të rastësishme, një, një, veprim të nxituar, të pamenduar për cilin po paguam. Të gjitha unë dija që më parë. Jo, jo, ai ka qenë vetëdijshëm pra për atë që po bënte dhe për pasojat. Me dashje krejt të plot më katova. Kjo vetë dhije për veprimit e pasojat, të regon gudzimin, altruizmin, humanizmin e ti, dhe gjithashtu ishton edhe një tis tragik ati vetë dhe veprës të ti. Tragizmi cili shtojt edhe përshkakt vetëmis heroike. Ishte i vetëm kur gudzoj të kundështoj tirani dhe ishte i vetëmuar për balë tërbimit të ti. vetmi që jebet në formën më të dhimshme në vargjet kontrastuese, por dhe mbje nuk pëndjen asë një për mua që ndjeja dhe mbje për të gjithë nuk e përkrah asnjë. Perëndita për e Olimpit janë të gjitha në, në krah të Zeusit, kundërshtar të tij, qoftë për shkak të urrejtjes, mirës apo frikës si në rastin e Hefestit. Thelbi në karakterit të tyre përmbledh përgjigjja e Korit. Ka zemër hekuri apo prej guri, a i që zvajton për fatin të në të mjero po o promete. Fjallet që thot kori në këtë moment, nëse i krasoj me fjallet të thënë parë, na japin një të dhenë interesante sa o përket teknikave të, të greke. Oh, sa do desha unë, mjerime mos i shikja kur. Më ndrydhet zemra kur i shok tani, dhe pak më parë, na i trego prometet gjitha dhe një për një po që se së t'i dhembje. Këtu flet në vetë në par njëjës, dërsa këtu në të parën shumës, dhe kjo fenomen përsërit e të shpesh. Në tragedin greke, pjesë të korit organizohen pikërisht kështu. Her flasin, recitojnë apo këndojnë dhe gjithë pjesë të artë e korit së bashku, her flet vetëm kryesuesi i korit, korifeo në emër të gjithëve. Dhe pak më të i vjen një pyetje paksa e qudic me korit. Mos valke bërë më shumë nga qëtua, Theme që diqme, të qëdiqme sepse duket si mos besues. Pra, korit, të cilin e pam që në fillim të maran dhe prometeot, që kërë nuk e beson që ti e dënuar ka mizorisht, vetëm pra që për sa thot. Në fakt, kjo është roli që ka korin të rajetin greke. Përveç që teknikisht duhet nga të personajin në mënyrë që spektatorë të gjënë që ka për të thënë, pra, të themi të ndihmoj në krimin dialogu. e dialogut. Kori është zëri pashë, mështë mendja gjykuese për ato që ka në skende për veprimet e, e është dyshuese. Duk, duke ditur këtë, ta skapset nabëj për shtypje kjo pjëtje korit. Pas pyetjes vjen përgjigjja e Prometeut, që tregon se si e ka shpëtuar racën njerëzore nga humbja. Fillimisht i ka çliruar nga frika e vdekjes, duke u hequr mundësinë e parashkimit të saj dhe duke u ngjallur shpresë në zemër. Mtej, thotë dhe kryesoren, kam më u dash njerëzve dhe zjarin. Me këtë kor skandalizohet. Si them, ato insekte ditë shkurtra dhe tani dhe zjarrin flak zotrokan, por Prometeu shpjegon se sa i rëndësishëm është zjarri akt në aktin e shpëtimit të racës njerëzore. Nga zjarri mjaft mjeshtri do të mësojnë dhe si që rëfen më holë si ishtë a i vetë më vonë, zjarë mjeti zhvillimit që do të shëndroja ta nga ndrat mjegull ta në qenje me intelekt, si vullnet. Ta një e kuptojnë fare mirë pëse Prometeon e mbajmë si herojnë e parë humanistë të njërzimit.